Dy nëntori shënon afatin e fundit për aplikimin e prokurorëve që synojnë të drejtojnë prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Ky afat skadon sonte në mesnatë, deri në atë moment pritet që të shprehin pëlqimin edhe pjesëtar të tjerë të këtij institucioni. Deri më tani janë zyrtarizuar tre kandidatura, Adnan Xholi, Edvin Kondili dhe Altin Dumani. Ndërkohë, kreut aktual të SPAK, Arben Krajës, i mbaron mandati i tij 3 vjeçar në datën 18 dhjetor.